teksa kishte përfunduar konferencën e jashtëzakonshme për shtyp. Çfarë ndodh nëse nuk vjen të firmos? Për ta kuptuar si procedurë. E pa qartë në fakt edhe për juristët, jam konsultuar me disa prej tyre dhe News 24 po ashtu ka vepruar, ka mendime të ndryshme që gjykata ka disa mekanizma për t'ia komunikuar vendimin zotit Berisha direkt apo përmes avokatëve të tij. Në finale me sa duket do të zgjidhet një rrugë për t'i caktuar një avokat nga shteti, por mbetet gjithçka hapas hapi, minut pas minute, gjërat mund të ndryshojnë, kështu që ajo çfarë duhet thënë është që kemi për herë të parë në vendin ton ndodh pikërisht ky moment që një zyrtar, ish zyrtar i lartë në rastin konkret dhe zyrtar aktual sepse zoti Berisha është deputet në Kuvendin e Shqipërisë, refuzon marrjen e vendimit të gjykatës dhe zbatimit të tij. Sigurisht që zoti Berisha ka të drejtën e tij të mbrohet me të gjitha mënyrat, prezumohet i pafajshëm derisa gjykata e apelit të marrë një vendim të formës së prerë për të, por gjykata është duke parë dhe shfrytëzuar të gjitha hapësirat ligjore. Vetëm pak më herët, në një komunikim që kemi patur thuajse të gjithë gazetarët, sepse ky është problemi që kanë hasur gazetarët për të kuptuar se si do të operohet për zotin Berisha për zhvillimin e masës së sigurisë për të, ende nuk kemi marrë një përgjigje nga ana e gjykatës se si do të operohet në rastin konkret, me cila do të jetë rruga që zoti Berisha do t'i komunikohet kjo masë ndaluese që është marrë në mungesë të tij. Faleminderit shumë Klodi për gjithë informacionet që përcollet deri tani. Faleminderit.